wollte viele Requiere mir in Arbeit an den Tricks der Passpublizität, wenn es kein dem Professori Zubi. Zubi ti e farmaciste, por, sot do kesh edhe një kolege të re në këtë profesion. Dhe ne mirë presim, zonja dhe zotri, Suada Sherifi. Muaj Suada. Mirë brëma, si e një. Jam mirë se na erë dhe Suada. Suada, si ke përbojën e jetës si një farmaciste e shkëlqyer? Do me thënë ti e kolegja i mere, ha? Sa gjatë që shënë ke moj. Më falë, dhe të bëj një pyetje? Urdhëro, falë. Se të është bërzëri kështu ti? Po e kam nga profesionin, nga kimikatet këtu, po do flasim bashkë edhe më vonë, dëgjot ashti. Shiko, zakonisht pi dhe cianur, sa për të shuar një qikë se më meret, ja dhe s'kam që bëj. Qa është kjo? Kjo, apo, lere mos përpare më mirë. Okay. Dëgjot këtu, në fillim do hasë është pak vështirësi, pastaj vetëm 20 vitet e para, pastaj do t'ja marrësh dorën, do bësh eksperte. Me thënë vërtetëm ne kam me shumë qef dhe shpresoj që doja dal mbam pak më herët. Me qef e kemi gjithë atë punë, po ç'të bëjmë tashi? Jo, rrugës na bie qefi. Jam e përkushtuar, unë shërbej me devotshmëri, jam e përgatitur. Shumë mirë, bravo. Hajde këtu tani. A, këtu do fillojmë punën, po, okay. Po, patjetër. Merri këto. Qyqja, po ti do një çaj të ngrohtë? Diqja, jo, më dhe mesi barova. Mendova se kisha nga fyti. Se ashtu duken, si kur më dhëm fyti, ha? Andrea, ndërko ti ke probleme me veshët. Në fakt, po, dhe kemi gjitho i lacha. Jo. Gota. Si jeni? Ishtë klienti parë. Mirë, si jeni ju? Falem interesuar, kam probleme me veshët, një lacë për veshët doja të lutem. Me veshët? Pa tjetër, pa tjetër. Mere këtë, i dhe me pika para gjumit edhe mblith më ndjen. Falem derit, po, bën punë veshë. O, të bërë. Të lëmë, lere, më mëse volë. Falem derit. Ajtë miru pafshin. Rofsh. Të shkuara. Falem derit. Miru pafshin, mirarq. O, sa me edukat është kjo vajzë, o gjanë. Ne se do flasim se 20 vitet e para janë kështu, bastaj do ndryshosh edhe ti. Visjan, të duhet një ilaç për të mbajtur të fresk, taj gjërat e përdorura. Me edukat është edukat. Mirë? Mirë. Bo, bos në lanë të bëjmë një qik mua betër e hatë, morë buri dhe otë. Kishim të një qik vajza e rekëshim për pak mua betë. Po ju, ka të ishit mëllë me shoqe. Klientët janë të mirë pritur. Jo, hajde. Urdroni, zëtri, urdroni. Shiko, në fakt, jo, s'ka problema, ty nuk... Po këtu është... Mirë është edhe atë mirë është, po. Okej. Klienti është klienti të më nga të drejtë, po. Po. Shiko, dua një ilaç që të ngri lëkurën, sepse ne kemi një familjar që ka ndruar jetë, dhe dum të avarim në murë. Edhe është këshu. është bagjanaku i burrit halës motrës tezës, që e ka pas kushirin e dytë të kunatit të motrës halës. Dakord, për mësë është pak exageruar me gjithë të... Po, shiko, unë s'ka marrë të psikologu, në marrë mendimin të ujë, a ju pëlqenë që du të bëjë unë me jetën të me. E kuptoj që është këputja dhimbja është e madhe, por ka ndruar jetë dhe të pretë. Shiko, a i është një trup që i palestruar, dhe ne nga që na pëlqen shumë, edhe kemi vendosë, kemi të cep saloni bosh, dhe kemi vendosë të avarim aty të njësim në murë. Edhe i gjori. Tërmet të bjerë, do me dhënë, a i është aty. Falim dhe, atë desha dhe unë, që por atë tërmet, më rri aty. Po më trashe dhe mua zëri të ashtim dhe kalimin. Efekti kimikateve, po. Po, pra. Ikë të shi, qa do? Shiko, kemi problem që mos në qelbet shpia. A keni në ilaç që ti t'ja vëmë? Ua, sa të duash parfume? Po, që ku, sa të duash o t'i djali parfume? Më mbushje ka aty për jashtë, që duham në të shi me aroma, da jem të rezia, po jo. Po jo, më se kemi natë parfumin. Mos në i kalbe në organet, në mrena, në vjen e rrës. Më vjen keq, kemi parfum, sa të duash? Këtë parfumin, tre herë në ditë, para buke. Po ka vdeka i, sa para buke? Apo shkoj t'a pysë si ku formë, për shtetje, a hongre po po? Si shta e batuta qeshe dhe futja kotë, po... Qeshe futja kotë, po kjo asë kotë, asë lotot i djali do i kështë ta një se kalli. Po s'ka marru punë, ma a jeni për klientët. Ha, fol. Kisha doja një qekit që dhe i gorë që ta ngullim në mur, a keni? I kemi në të gjitha.
Do të sajojmë dhe masë se duhet të bëjmë gjiro. Duhet të bëjmë gjiro. Duhet të bëjmë gjiro. E gjenojnë që dhe jepja. Atere, Çekiçin, shiko, kjo është një mjet rrethanor që me thënë vërtetën, ja kemi prefojt. Për shembull, nuk është keqë, shërben. Vetëm kujdes se e mbushej tani. Shiko, po se ngule, nuk e mbushej tani. Duhet ta ngulësh. Ik tani, o djali, hajde të shkuar atë. Tre herë në tokë se sjell tërë. Iki, ti e ke shpinë sipër dhe je i përditshëm në dyqanet e lagjes. Vdekësh ti, inshallah. Oho! Vdiqa. Na, na, oh, oh, o djali, këtej. Oh, s'kart mondi sote? Mondi, jo, sot është vetë monda, vla. Më falë që e ke atë. Êshtë antidjersa. Oh. Urdro, për që ke ardhur? Esh, këm bëshe... Ha? Tre kosë nga të imi lekshet. Edhe i gjysë buke të zetë. Dhe që kam dëgjuar shumë gjëra sot, po edhe këto jo, nuk... Jo, supermarketi është andej. Po falemi farmaci, që jemi këtu? Ana market është andej, jo shoku, i këtë është si andej. Po mi më hajtë se po e blej bukën aty, po kosin pak në ta morë bio, me që jemi farmaci, bio! Ore, kos bio! Një sekund, po një sekund. Mos je buri Dimitriadi ti? Ha? Po, unë jam antipasta paprikisë në Kovani. Po, njerë, që bëni, si jeni? Falinderit. Okej, ne kemi kos, po dëgjoni tani. Ju kosin duhet aplikoni jo gjithmonë, sepse kosi bën reaksion me peshkun. Kështu që asnjëherë mos haj peshk ditën që do haj kos. Faleminderit shumë. Karraf, po themre, karraf. Me kë flet mo, o zotri, me kë flet more ku ka? Karraf, karraf. Po kujt i thua mo? Do ma bësh kosin ti mo? Ti se more kosin ti, ti e more kosin. E mori njerë kostin ti, zotri. Zotri, apë kost ditë për ditë, ore minutë. Këtë lekat se do ike. Shiko. O, kemi jef dhe njerë letët. A kap dhe stelet a piktu në kom kë bananku. O, pas ka pun kë. Mirë, ta kap vetë, lesë për kap vetë. Hajtë, të falë, të falë. Të shkuara, mos taj peshka të ditëm. Jo, mos kjena rakfarë. Të falë. Mirë ardhësi. O, dy gjota shio ti suada se ti posile shumë mirë me njerësit. O, ti pike shqiptare si unë e sjelshme si puna jote. Jo, me të vërtet, unë e sjelshme, po në fakt edhe po përshtatem. Po që po përshtatesh ti? Po përshtatem, po qesh, po e fuskot, që të bëj? Në shumë se kash. Albano, ke probleme me të folurën. O, vdicja, më dhëm qafa mbarova. Po ullu me zma të rqecau një sekund. Ullu se nuk e di, e fort pas ke qënë. Po, si mund të ndimojmë, zotri? Më falur, dro? Nuk të kuptojmë, mos do të shkruash? Më ti, nuk jemi kancelarinë e këtu do të shkruash, i thotë. Po, qina që së muri shkreti? A më në qatë duati? A më vojtë ti, vojtë! Qatë, kam betë nërë i gjatë, ti të më fytë! Qatë duam, mëre! Po, një minut, më duket se ka nga fyti, mos do një shëru për kohën? Jo, më e ka si puna ime ka kockat edhe a i mos e diskutohë, a më qake! Qatë duam, mëre, qatë duam! Shhh, duke dhe një unë të... Kush është një? Duke se është pronari depot farmaceutike si lomirë, më të si kafsh. Ja, me pronarin e një vetun. Nga një pronarin timi? E kam tash nërë, moj. A i është martuar me dy fëmijë sketuar. Po e ti, moj, i lumë të dhe i kam thëmë, bëjnë dy të tjerë, më tjesë. O, dëgjop, i këtë me tonë do një ndeshje sportive t'i vlasë e që i ke fix. O, zotri, një minut të lutem, një minut do më sarosh mua. Më shaj mua ti, mos më shave që mua ti, se më të qaj më tysh, prek më bërge ti mua të këtë. Një minut qëtëm, nuk kemi qëtëtarin dhe këtu, sepse duhet të meremi dhe kemi qëtëtar. Po, zotri, ti ke ardhur këtu, po, zotri, ne, po, për qëfar? Po. Mos do së të post? Ke temperatur? Mos do të bëjqil për? Po shikon televizor ti? Po, kjo është pulti. Po? Bateri? Po, dy bateri do ti? Po, shyshur pra më në funda. Kuri që i baterit në dygjo? Në lodhi kokët. Me gjitha të, do të sajojmë dy bateri, shpejt e shpejt. Më falë. Atere. Dy bateri. Okej.
Dhe më ngërët shpirtin, më dy baterin për aparaturën, doja, se kina aparaturën nuk... Shkretin... Po ta keni qenë më të pasjellshme që pas keni qenë? Ik, më ik, na tregon ti të pasjellshme, të parin... Mirarç! Ej, duhet të sillemi pak më mirë me klientët, ose nuk na vinë më kështaj. Po si jeni? A më të erdhe njerëti, qa do? Po pra po erdhe, po të shikini këto ilaçe që shisni njerëti, se ilaçet s'ka duar atë. Ua, qa se më që të më bërë ilaçi? Ej, mos hapnë? Pa me pika në vesh para gjumit, po do më zvogloheshin veshët, mua po më zmadhohen. Ashtë i rezervatike ke gabim? Po i iko djali. Po atë e përtim jetë e veshve, jo për zvoglim të veshve. Po folë me këtë se të vashe dhe lekët që pari të lutën. Ik, mërë, ik, në lëratë. Po me shkesh lekët? Jo, në asë mënyrë, nuk arirë të të. A bjen keq, po edhe lekët. Zoti madh, zemër, të kam thënë Juri, ti ke ardhur prej shumë larg dhe kërkon diçka për të bindur në farmaci. Kaq, shumë pak. Edhe mos bërtit shumë. Mirë. Ajde, djali. Aje! Jemi, vla, jemi. Shqie! Mirë jemi. Apo don? Apo don ti? Apo shkon? Apo don? Jo. Shqie, qish po don, qish po shkon, qish shqie? Qali ke, vla. A është bërnatore? Po, farmaci. Farmaci, po ne po i thona bërnatore! Se jem shqiptar, Shqipri, Maqedoni, Kosovë, Valizi, diaspor! Fol vetë me këtë. Po, edhe ne kënojmë Gjamadani, via, tu Kosova, tu ka Shqipnia, Shqipja, fëtëron! Për po, qëfar interesani, falim? Po, tash një barë për kollën. Për kollën, po. Po dalë qatje, se e pas kam tërës. Ja, ku e ke flavamentin, është më i miri. Është shumë i mirë, është qetësus, edhe ndimon dhe pak për florën, që kur të kollitesh, mos të dëmtoj se. Ordra. Po, orë se nga të shmërte. A jeti i suada. Pa. Pse koke 4 metra? E, po, tani basketbolli më kanë ndihmuar pak. A bën kush, a? Pa. A bën shumë? Dikur, pa. Shumë mirë. Tash kam një pyetje, faleminderit që ma dha këtë, kam një diçka. Kam një celular. E kam problem. Qyrë tash? Pse? Kur i bi numrit tem prej këtu këti celularit në deli zonë, pse? E, po tashi, më mi bjerë nga telefoni im. Po jo, unë du mira vetit me fola loku jam. E, po nuk bëhet ajo. Nuk të njëmajnë do të aty. O, suat e lere se nuk e si do të natë ka gjithjetë me ataj. Mund të shkosh të servisi telefonave dhe mund të bësh një pyetje më... I shkova, dhe përta shkot e suada. Vërtet? Dhe farmacistja. Në është ta ka dash me më thonë si e mirë prej mendëve të kres. Faleminers. Aje. Shqie. Iko, vlada, shi se sa kam gend. Shiko, para bukës... O, ti në hangë shbëth, e në hangë... Harove shurupin! E po të shnjerës, lojlojnë bak, jo tokë, mora manë, more, pop. Në shkatrua nga nervat. Po një shurup, po gëtë mund të pishtë dhe ti pak shurup. Dima dhe për zërin. Po. Me qëta të dëgjoj di, po më zhjen koka, asë kemi bërfaj e gjyra sot. I kujtë është kjoj moj? Kush telefoni një? Na. Alo? Alo? Ua? Alo? Seriosisht e kanë këtami? Alo? Alo? Okej, pa tjetër. Mirë, në regu, hatë. Qa ka moj? Na thanë që s'kemi bërë gjirofare dhe në qofë se nuk bëjmë gjiron kuotën e ditës dherë në darkë të nëjshë nga puna. Që thua ti, moj? Që të mërë shumë? Jënë të rezi, kalojmë planin blë. Hajde. Qërapet, ku janë? Planin blë. Hajde. Hajde. Qërapet të përdorura. Hajde, perde të përdorura. Perde. Qa, gështënja të pjekura... Gështënja, ku i ke gështënja ti moj? Do të gjejmë, do të sajojmë. Rëndika të vinë të hynë njerëzit, të të dalim pa gjopa staj. Ishte e Suada Sherifi, një Duart Prokipje. Nërkohë të gjitha aktorët vinë në skenë, për të bërë, dhe përshëndetje në këngë dhe fundit. Se na herë, mu, se na herë.
Folta shi. Quna? Me veri, këpën.